Aulona, çfarë ore je zgjuar sot? 7:30, siç zgjohem në përgjithësi këtë periudhë që Amara ka nisur shkollën. Ta caron trafiku? Shumë, prandaj thuajse gjithmonë ec në këmbë. A shan në timon? Shaj. Si shan? Ut. Si do të reagoje nëse Amara do të thoshte një fjalë turpi që e ka dëgjuar diku? Më ka thënë edhe me raste mund të kemi qeshur, mund të kemi bërë se ja habitur, po ja kam shpjeguar pse nuk është mirë që të thuhen këto fjalë, sidomos në moshën e saj. Je kaq aktive gjatë ditës sa duket sikur dita jote ka 48 orë. Si do të ishte dita më pasive Aulona Mustës? Unë në shtëpi, sa nga divani në krevat duke lexuar libra. Ëndër. Cila është gjëja më e bukur që të ka ndodhur këtë verë? Ustimet, pasioni im më i madh, gjëja që më largon gjithë energjinë negative, çdo ustim që kam bërë këtë verë ka qenë jashtëzakonshëm dhe kam njohur miq të rinj që më ka pëlqyer. Po më pak e bukur? Ponesat e avionëve, që sidomos në verë janë shumë acaruese. E mban mend fiksimin e gjimnazit? Po patjetër që e mbaj mend, se jam me sklerozë. Ç'a bëhet me atë sot? Po se kam idën fare. Vetëm zakonisht kur je kështu në të dy zetat kam përshtypjen një pjesë e madhe thon, seriozisht kam pasur fiksim filanin apo fistekun, e të mërshme. Tomi, a flet lirisht për ish të dashurat e tij? Po, patjetër, pse mos flasi. Nëse Tomi do të thoshte nuk më pëlqen fare veshja jote sot, çfarë përgjigje do të merrte? Ma thot her mbas here. Kështu që përpiqem të pyes pse, nëse mua më pëlqen shumë nuk e ndroj, nëse ai më jep argumenta çka ka që nuk shkon, mund të vesh diçka tjetër që mund të jetë më e mirë. Duket se me komentet negative të ndjekësve shpesh zgjedh që të argëtohesh. A ka patur ndonjëherë një moment që mund të kesh qarë? Jo, për të qarë, jo, asnjëherë, kur, as në fillimet e mia, nuk do harxoj asnjëherë lotët për njerëz të panjohur, por që jam mërzitur po dhe më shumë me ignorancë, ku mendoj që këto njerëzit që, janë thjeshta njerëz që komentojnë për te ekranit, por në fakt ata jetojnë në realitet, na shoqërojnë, mund të jetë, ku diun, ajo zonja në dyqan, mund të jetë ajo zonja apo ai zotria që ne shkojmë për një ankesë, apo mund të jetë një polic në rrugë që unë pres të më ndihmoj për një problem, ndërkohë që shoh që ka atë lloj mundësie dhe atë qasje, atëherë aty vërtet mërzitem. Po, kam zgjedhur këtë mënyrën, përgjithësi me të buta me humor, ca herë edhe me të ashpër. Ndërmikeshat e tua të ngushta, a është ndonjëra që e nis ditën me briosh dhe e përfundon me sufllaqe? Që e nis me briosh është Fatma, e sigurt. Por jo, nuk e përfundon me sufllaqe, e përfundon me fasting dhe ajo. Ja ke dalë të influencosh me stilin tënd të shëndetshëm të jetesës? Po. Dhe jam shumë e lumtur që një pjesë shumë të madhe të njerëzve të mi të afërm si familje, si shoqëri, në mos në mos nuk e kanë pasur të lehtë, në një pikë caktuar e kanë kuptuar vlerën edhe janë influencuar për mirë. Ata që të njohin përgjithsisht të përshkruajnë si dikush që sheh punën e saj. Aulona s'bën asnjëherë thashë theme? Po patjetër që bëj. Është argëtuese, sidomos me shoqet e tua, por gjithmonë edhe më shumë po përpiqem të i largohem kësaj mundësisë së të bërit të thashë themeve, sepse nuk është një gjë e mirë, sepse unë gjithmonë kam qenë partizane e lirisë së individit, që çdo njeri mund të bëjë çfarë të dojë me jetën e tij, për sa kohë nuk më prek mua, apo nuk thyen ligje apo gjëra madhore që na ndikojnë të gjithëve, mos më intereson fare se çfarë bëjnë. Cili është thashëthemi më i fundit që ke dëgjuar për një personazh VIP? Po ja, këto ndarjet kanë qenë. Ndarja e Gerd Basos me Nadën, për shembull, që e kisha dëgjuar dhe pastaj doli që ishte e vërtet. Duke qenë se janë dy njerëz që i njoh edhe i dua shumë të dy, më erdhi keq, po është shumë okej që në një pikë, nëse dashuria përfundon, edhe ndarja të VIP. Po për veten? Ajo është martuar me burrin për interes, se ka boss.
nga një video në TikTok që kam bërë dhe kam folur për dashurinë, për lekët. Ke bler ndonjëherë veshje të përdorura? Po, kam bler. Kryesisht këpucët dhe çantat. Preferoj t'i blej sidomos çantat, janë shumë ekonomike kur gjen çanta që janë firma të njohura dhe të mbajtura mirë dhe ti mund t'i marrësh të përdorura. Mendoj që janë blerje të zgjuara. Nëse do të mund të ndroje jetën tënde me një personazh imagjinar për një ditë, kush do të ishte dhe pse? Nuk do të ndroja asgjë sepse unë e dashuroj jetën time, jam shumë injose dhe falendëruese dhe shumë e lumtur për çdo gjë që kam pasur dhe kam këto 40 vite. Mund duket si klishe, por unë realisht e dua jetën time. Ka diçka që të shqetëson tek brezi i adoleshentëve sot? Po, janë rrjetet sociale që i kam bërë mendoj pak si përfaqësor, edhe këtu përfshihet edhe vajzën time që është vetëm 10 vjeç, po mund të themi që këto brezat e sotëm e fillojnë adoleshencën çik më përpara, që mua më duhet punoj shumë që ta bind që është më interesant dhe më i rëndësishëm libri sesa telefoni apo iPad. Gjithsesi mendoj që me punë, sidomos nga ana e prindërve, patjetër dhe e shkollës, mund të bëjmë më të mirën tonë për ta zhvilluar ashtu siç duhet të brezëri. Aulona, na thuaj një mesazh për vajzat e vogla. Vendosni veten tuaj gjithmonë të parën dhe investoni shumë tek dia sepse është e vetmja që nuk do t'i lërë asnjëherë në baltë.